Përshëndetje. Ritakohemi sot në Newsroom për të diskutuar mbi çështjet e medias. Tema e bisedës së sotme është raporti midis policisë së shtetit dhe medias. Sa të besueshme janë informacionet që vijnë nga policia? Për të diskutuar me mua janë dy njohës të mirë të dyja çështjeve. I pari është Gentian Mullaj, zëdhënës i kryesor i policisë së shtetit. Përshëndetje Gentian, dhe gazetari investigativ Artan Hoxha. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Ne do të kalojmë në insertin e parë, që shpjegon një nga rastet kur informacionet policore përçohen në media, ndoshta jo në rrugën e duhur. Ndjekim insertin dhe kthehemi për ta diskutuar në studio me dy të ftuarit. Jan Rasha, 25 vjeç, ishte duke ecur në Lapra kur policia e Valdo Hajdara i kërkoi të ndalonte. Frika të rijut nga kontrolli policore bëri të vraponte, ndërsa polici humbi të ruan dhe marmën e shërbimit të qelloi. Gjarja shokoi opinionin publik në një kohë karantine, kur demonstratat rinore detyruan ministrin Sander Leshaj të dërhiqej. Kjo nuk ishte e vërteta e orëve të para. Fill pas vrasjes së të riut, policia shtetit fillimisht me burime të përzgjedhura shpërndau në media të dhëna se i riu vuante nga problemet e shëndetit mendor dhe se ai kishte një armë zjarri tip pistolet. Arma zjarrit u provua se nuk ishte e Klodian Rashës. Pamjet e kamerave tregojnë një të ri që nuk ka bërë asnjë rezistencë apo konfrontim me policinë e Valdo Hajdaraj. Pika e kthesës në këtë ngjarje ishte reagimi publik. Mira të rinë në Tiranë detyruan me protesta zbardhjen e së vërtetës për vrasjen që ndodhi mbrëmjen e 8 dhjetorit 2020, duke sjell dënimin e ish policit Hajdaraj. Ngjarje që prish në rendin publik e vën policinë në presionin e transmetimit të informacioneve të media për të garantuar transparencë. Halka informacioni që nis nga njësia bazë policore transmetohet në media, por zinxhiri këputet dhe publiku çoroditet nga versionet e ndryshme që gazetarët i servirin, ku burimi kryesor sipas tyre është policia. Po sa të përgatitur janë gazetarët për të filtruar dhe dalluar dezinformatën dhe manipulimin që burimet policore japin? Atëherë Genti, si që ndoqëm dhe insertin, doja ta nisja duke të pyetur, pikë së pari, sa besim ka mediat e informacioni që vjen nga policia e shtetit? Së pari uri me premisionin, përsa i përket pyetjes tuaj, do t'ju them se policia e shtetit është munduar për herë dhe ka prioritare marrëdhënien polici-media, pasi kjo marrëdhënie shërben drejt pës drejti në rritjen e besimit të publikut te policia dhe forcimin e kësaj marrëdhënie midis policisë dhe publikut. Informacionet që vijnë nga policia janë gjithmonë informacione që bazohen në prova fakte para plake, por dhe në informacione përfundimtare që dalen nga ekspertizat apo nga hetimet që për ngjarjet dhe për operacionet të ndryshme. Në informacioni paraprak, vetë fjala paraprak, do të thotë që informacioni që sjell policia paraprakisht është informacioni mbledhur momental nga faktorët dhe aktorët dhe rrethanat e ngjarjes së ndodhur dhe nuk mund të jetë 100% i saktë. Por a ka një paragjykim se informacioni që del nga policia në radhë të gazetarëve është ose jo, është jo në të gjitha rastet transparent dhe i pa orientuar? Gazetarë kanë të drejtë në tyre të kenë shumë kanale informimi, të kenë shumë mundësi kontaktimi për të marrë informacion, por informacionin që del zyrtarisht nga specialistët për katës të dhënës informacionin për media, qoftë informacionin para prak, qoftë dhe informacionin përfundimtare, jam i bindur se janë informacionet të sakta për aqë vërtetësi sa kanë, pra përgjënës sa temi informacion para prak, aqë vërtetësi ka informacionin, aqë mundësi ka informacionin para prak. Dakord, Artanu dojë të pyesja, a fitoj media për balë dizinformacionin në rastin e Klodian Rashës? Shkoj, rasti i Klodian Rashës është një precedent. Policia në informacionet zyrtare, pra në deklaratet zyrtare,
nuk mund të bëj, si them, nuk mund të bëj lojra, pa përdorë si një fjalë, me median, sepse ajo është një gjë që mund të përdoret kundër saj në një proces gjyqësor. Dhe në shumë raste, sidomos në rastet e kërkesave që kanë parë shtetit, në çështjen e shqiptarëve që kanë shkuar për azil, kryesisht pra edhe kanë qenë shqiptarë të dënuar nga autoritetet shqiptare, i kanë përdorur këto për të përfituar azil dhe autoritetet e Vendit Bashkimit Evropian e kanë marrë të mirëqenë kur shohin një deklaratë që është zyrtarisht nga policia, ato e marrin mirëqenë që ajo çështje ka patur një problem. Por, zakonisht, institucionet zyrtare, nëse nuk thonë të vërtetën, e bëjnë për të mbuluar një gjë për interes të madh. Pra, zakonisht është në lojë qeveria. Ajo hyn dhe mundohet që të përdori instancat e veta. Unë nuk besoj që të gjë e bëjnë ata poshtë me kokën e vetë, e para, e dyta. Mënyra se si, të paktën në eksperiencën time, kam parë me qindra raste, kur zënë informacion, qëllimisht, për të spastuar vëmendjen e autorëve të vërtetë të një krimi. Nuk bëhet nëpërmjet kanalit zyrtar. Sepse thash, ajo është një gjë që dokumentohet. Kjo gjë bëhet me atë që ne e njohim në punën e përditshme me burime. Burime. Pra, një zyrtar i policisë ose i hetimit i jep një informacion një reporteri, ato që quhen informacione konfidenciale, në lidhje me një pistë hetimi të ngjarjes dhe mbi persona të dyshuar. Atëherë, kur ngjarja është në flagrancë sipër, sapo ka ndodhur, gazetari është nën presionin e redaksisë për të dhënë informacion. Për të dhënë informacion sa më të pasur, sa më të shpejt dhe të jetë një hap para të tjerëve. Ky hyn te gara që ka media për njëri tjetrin. Dhe gazetari, reporteri në ato momente, nuk e ka kohën e duhur që të arritë të bëj verifikimin, por e merti mirëqen kur atë ta jep një titullar policie, pra ti e merti mirëqen që ky informacion është i besueshëm. A duhet të bëjnë kujdes gazetarët mos të përdorin? Shikoj edhe çfarë ndodh. Në momentin që ta jep ai, prandaj edhe ata prandaj përdorin, kur them ata edhe drejtuesit e hetimit prandaj përdorin këtë strategji. Pra për të vënë në gjumë autorët e ngjarjes, në raste tjera, ata e përdorin, pra japin, rridhin informacion në media, me qëllim që t'i vënë alarm dhe ata të fillojnë të flasin me njëri tjetrin, sepse mund t'i kenë vënë përgjim. Dhe ata nuk komunikojnë në momentin që emri tyre përdoret, pra në media. A ndodh kjo ndonjëherë për raste jo kaq parimore, jo për të vënë në gjumë autorët? Kjo zakonisht kjo ndodh në rastet kur policia përpiqet që të shkojë tek autorët e vërtetë të ngjarjes. Dhe zakonisht jep informacion mbi të dyshuar rrethanor, por që nuk janë ata të dyshuar të vërtet. Në raste të tjera, kur policia është në një presion shumë të madh në lidhje me një ngjarje, atëherë policia është detyruar të japi që të shfryjë presionin, është detyruar që të japi informacion, qoftë ky dhe i pa sakt, por që gjithsesi përbën tërheq vëmendjen e publikut. Keni parasysh, ajo shpreha që sa të lidhi lidhset e këpucëve e vërteta, gënjeshtre i ra rrotull globit. Pra, ne jemi ndeshur në shumë informacione, po të merrem me gjërat e fundit, pra në Shqipëri, që janë dhënë fillimisht në këtë me burime, dhe pastaj më mbrapa ka rezultuar që burimi nuk ka qenë sakt. Por do të kemi një gjë parasysh. Që një reporter ta kuptoj këtë gjë, duhet së pari ai reporteri duhet të ketë një eksperiencë të gjatë. Ai duhet t'i ndërthurit, t'i kryzoj informacionet, pra çdo informacion që merr, ai duhet të ketë gjithmonë dyshimin që ky informacion duhet mbështetur dhe me një informacion shtet, por thashë gjithmonë presion i kohës. Unë mbaj mend vetëm një rast, një zyrtar i lartë, unë deri në atë moment, besoj diku nga viti 2004, deri në atë moment çdo informacion që kisha patur nga ai person ishte 100% i saktë. Dhe ke parasysh, ne nuk kemi shumë burime. Kishe krijuar besimin. Kaq të saktë. Po kur ti fillon dhe shikon që një informator ai mund të vi nga strukturat shtetërore, mund të jetë një qytetar, mund të jetë një ish punonjës policie, mund të jetë një personazh i botës krimit, por që është i sakt. Dhe ti krijon një besueshmëri nga ti dhe në momentin që ai ta jep atë informacion, ti je i bindur 100% të klasifikuar si burim i sigurt. Jo, që ti je 100% i sigurt që ai nuk po të gënjen. Në atë rast, zyrtari më dha qëllimisht atë informacionin dhe unë duke qenë se 10 herë kisha dalë 100% i saktë ai, atë radhë nuk e verifikova, por e mora me qenë informacionin që më dhaj. Dhe çka kishte dhënë? Ai në fakt i dha të gjithë elementët, pra personat që dyshoheshin, por ndryshoi vetëm një gjë.
dha emrin e një kompanie që bënte të njëjtën biznes, të njëjtën aktivitet, siç bënte kompania e përfshirë direkt në këtë punë. Dhe duke dhënë emrin e asaj kompanisë tjetër, vuri në alert kompaninë e parë dhe nga përgjimet që dolën më mbrapa, ta që kishin ngatruar direkt me këtë histori, kishin folur dhe kishin tani vazhdimin të qetë, sepse u devijua edhe eksperjenca bën vetëm, por reporterët e rinj dhe gazetarët e terrenit nuk kanë të gjithë të njëjtën eksperiencë, ne duhet ta pranojmë se redaksitë e lajmeve ndonjëherë ushtrojnë një presion të vazhdueshëm mbi ta për të marrë informacion. Për ata gjithmonë bëhet më e vështirë për të qenë në korrekt me burimet, për të vënë në dyshim ata ose për të bërë këtë kryqëzim në informatave si në rastin e fjalë. Dhe ne nuk doja të ndalesha pikërisht te rasti Klodian Rashës sepse ekziston disa detaje, cilët janë thellësisht manipulim. Të paktën për publikun, shkaqet, është gazetari e dobët, është një informacion paraprak, siç thot Genti, lë vend për të diskutuar. Pjesa që ne patëm në media, artikuj pas artikuj dhe raportime se Klodian Rasha vuante nga problemet shëndetit me dorë, ishte konsumator i lëndëve narkotike, kishte me vete një armë, një informacion ky që të cilin e kishte edhe SHÇB në një njoftim zyrtar. A është në këtë rast një gazetari e dobët apo është një dezinformim i qëllimshëm? Shikom, ne jemi duke realizuar këtë emision në Francë po ndodh një situatë e jashtëzakonshme. Dhe po ndodh sepse në veprime sipër policia shkaktoi humbin e jetës të një 17-vjeçari. I cili në fakt mund ta shmangte këtë gjë fare duke u bindur policisë. Në moment nuk u bind dhe kanë dhe mbi të gjitha ngjarja është e filmuar. Filmimi është ajo që ngelet fotografimi, filmimi ngelet në memorien e njerëzve, nuk ikën. Sigurisht ngjarja e Klodian Rashës, momentin kur ajo ndodhi ishte një ngjarje shumë e rëndë. Është një ngjarje tipike nga ato që politika, ose më sakt ai që kontrollon majorancën në atë moment, përpiqet ta sfumoj sa më shumë të jetë e mundur dhe përpiqet ta shpërndaj përgjegjësinë sa më shumë të jetë e mundur. Ndërkohë nga krau tjetër, kundërshtari politik përpiqet të maksimalizojë sa më shumë të jetë e mundur përfitimin nga kjo ngjarje. Dhe puna arrin që në ditën e dytë ose ditën e tretë, askujt nuk i intereson më e vërteta, po secila nga palët, njëra do thash të relativizoj, tjetra do ta maksimalizoj. Çfarë ndodh në këtë histori? Dhe them dhe demontimin si ndodh. Në momentin e parë, ti mundohesh, pra ai që ka përgjegjësinë në ngjarje, mundohet të relativizoj ngjarjen. Si të relativizoj? Mos shkoj te thelbi. Pra, nuk shkohet me njërë në kundërshtim, shkohet në relativizim. Pasaj jepe në element që të shpërqëndrohesh. Është si puna e një zagari kur ndjek një dhelpër. Por në momentin që në një shteg të pyllit i dalin tre dhelpëra, a i zdi ku të shkojt. Kur ka një, a i është përqëndruar të ka jo dhe mbledh gjithë fuqit që ta kape e dhelpër. Në i moment të shtegu, dalin tre dhelpëra. Dhe dhelpëra dhe din të gjë që zagari shpërqëndrohet. Në këtë rast, media, e cila cilësohet si zagari ruajtës i pushtetit dhe i abuzimeve që bën pushteti, në këtë rast pushteti e di këtë gjë, si dhelpra, është dinak, dhe çfarë bën që të spostoj vëmendin, pra kush ishte thelbi asaj ngjarje? U vra një i ri nga policia. Në një situatë krejtësisht të menaxhueshme nga policia. Ky është thelbi. Pra, gjëja më e rëndë që ka ndodhur aty është humbja e jetës së këtij personi dhe kjo humbje jete dyshohej se ne nuk e dinim ende, dyshohet që ardhi nga policia. Atëherë që të spostojnë vëmendjen e do nxirin dy dhelprat e tjera. Cilat ishin dy dhelprat e tjera që i nxorën medias? Njëra në një rrugicë aty afër hodhi pistolet. E cila ende edhe sot nuk dihet se kujt i përket. Aty kush e hodhi? Pa prit mazi na doli një informacion që ky ishte përdorues i lëndëve narkotike. Po, dhe mund të ishte. Çansi e ka dhe mund të jetë ai. Çansi e ka. Po, mo dhe mund të kishte pistolet, po se kishte në xhep kur u vra. Ai pistolet u gjetë e hedhur. Pra, të gjitha këto çfarë bën? Devijuan vëmendjen e medias duke u marrë me elemente të tjerë. Dhe kjo çfarë bën? Kjo çorodit sistemin. E kemi të freskët ngjarjen e Kuksit. Pra, kush është thelbi i ngjarjes së Kuksit? Është abuzimi i zyrtarit shtetëror me pushtetin. Me pushtetin. Dhe me fondet e taksapaguzve. Çfarë bëri media e cila është si them në mbështetje të qeverisë, po them që kontrollon nga qeveria. Ajo dha element shtesë, cilat ishin element shtesë? Kjo vajza që bëri këtë, kjo është i degeneruar. Kush ja bëri këtë? Kush organizoi? Kush fshihet mas kësaj? Në fakt thelbi i gjithë historisë është abuzimi dhe në rastin e Klodian Rashës, kjo që ndodhi. Është e vërtetë që atë ditë ka patur disa deklarata.
shtypi. Deklarata që kanë ardhur. Presim dhe Gentin. Po, që kanë ardhur, po, besoj, një ta mbaroj këtë se të përgatis terrenin dhe Gentit. Pra, ka patur disa deklarata. Ka patur deklarata që kanë ardhur nga policia e shtetit, ka patur deklarata që kanë ardhur nga agjencia për mbrojtjen e për monitorimin e policisë. Ndërkohë ka patur informacione që rrithnin, nga zyrtar të rëndësishëm, të cilët jo më kot ja jepin medias dhe kryesisht mediave që ishin proqeveritare. Pra, kjo gjë duke që uvu në veprim skena, pra, si të relativizojmë. Tani, çfarë ka ndodhur te komunikatat? Po ja mendimin tim dhe Genti besoj ka versionin e vet. Meqense presioni ishte i madh është në deklarata e parë. Në momentin që jepet deklarata e parë, informacioni është shumë i shumë i pak dhe për vetë policinë, sepse ende nuk ka. Nuk din çfarë. Pastaj vjen informacioni i dytë, u dol një deklaratë e dytë. Po çfarë ndodh nga eksperjenca ime? Shiko. Në qoftë se policia, pavarësisht se kemi Gentin këtu, në një ngjarje, ngjarje kryesisht ngjarje e rënda, i jep informacion të gjatë, më njëherë sa ka ndodhur ngjarja, aty policia nuk është duke thënë të vërtetën dhe duhet marrë me rezervë. Pse? Sepse është një gjë që policia nuk e bën në ngjarje të zakonshme. Policia pret, i vjen informacioni dhe pastaj e publikon. Në atë rast policia mund të jepte fare thjesht, nëse unë do të isha këshilltari i drejtorit përgjithshëm, do t'i thoshë ambi këtë do t'i japim vetëm faktet e dukshme. Cilat ishin faktet e dukshme? Kemi shoqëruar policët, kemi viktimën, kemi skenën e krimit, kemi gjojat që janë gjetur në vendin e ngjarjes, kemi edhe një ose dy ose tre policë janë shoqëruar. Kaq dhe çdo gjë tjetër, por në policia e vënë nën presion pasaj, të detyrojnë që ti t'japësh një deklaratë dhe unë po them në të gjitha ngjarjet që unë kam parë reagim të menjëhershëm të policisë, sa ku ka ndodhur ngjarja, në fakt ka rezultuar më vonë që ajo deklaratë nuk ka qenë po e them e plot, nuk ka qenë e saktë, që të mos e rëndojmë me pjesën tjetër, por duhet ta mirë kuptojmë që to janë, shiko, të ngjarje Klodian Rashës, jo e mani më sajrë i shkoj kërëministri në shpi familjes Klodianit. Pa tjetër, për këtë janë pjesë dhe Genti. Që ne nuk mund t'i kërkojmë Genti një gjithë që duhet t'i kërkojmë kërëministri. Jo vetëm për rastin e Klodian Por Genti duhet bëjë kujdes për pjesën e vetë. Jo vetëm për rastin e Klodian Rashës, por në përgjithësi, a ka presion policia nga media dhe politika për të raportuar? Policia ka presion vetëm nga media. Unë për vete nuk kam pas një presion nga njeri, përveç se kolegëve të mi gazetarë, të cilët duan lajmin në moment, se si që tha dhe kolegu im, Zoti Hoxha, që redaksit kërkojnë informacion dhe gazetarët janë nën presion. Në lidhje me ngjarjen e rënd, ku humbi jetën Klodian Rasha, policia e shtetit ka dhënë dy informacione. Informacion e parë para prak momentit që ka ndodhur ngjarja, disa minuta më vonë, mos gaboj gjysmore më vonë. Ka dhënë informacion nga para prak të mbledhur mbi informacionet e marra në vend ngjarje, siç për çdo lloj ngjarje tjetër që informacionet e parë që mblidhen pra versionin që është marrë nga punonjës e policisë në vend ngjarje. Pra ka qenë punonjës e policisë ai që ka deklaruar që ka një armë. Që na ka ndodhur kështu dhe ne kemi dhënë këtë njoftim. Disa orë më vonë, gjatë kyçyrjes së vendit të ngjarjes ku mendoj që ishte zhvilluar gjithë kjo ngjarje, është gjetur një armë zjarri. Dhe policia ka dhe një njoftim të shkurtër, që është gjetur një armë zjarri, ku dyshohet se mund të jetë... Po që duhet ta jepë dhe policia? Së është në praktikën tuaj të përditshme? Jo, unë mendoj se të vetmi në gabim që mund të kemi bërë ne, që kemi thënë që policia, arma i përkiste të ndjeri Klodian Rasha. Por që është gjetur një armë në vendngjarje. Është gabim pastaj. Që është gjetur një armë në vendngjarje, e kupton, por ne dham këtë informacion bazuar në informacionin paraprak që morëm nga punonjës i policisë. Zakonisht nuk e jepni këto gjëra. Jo, për çdo ngjarje ne kemi dhënë detaje të tilla. Jo, për çdo ngjarje kemi dhënë tani. Shiko. Të lutem, në momentin që ti thuaj është gjetur një armë, është tjetër gjë. Në momentin që thuaj kjo armë dyshohet tjetër filan. Pra si, e viktimës, si pas deklarime, atere ti motivon veprimin që ka bërë policia. Jo, po të lutem, veprimin... Ne se ty s'do të akuzon të... Shiko, po të abëndet se dhënë si qeveris, ne e mirë kuptonë, qeveria bëndëm, se ti s'përfiton gjë nga e punë. Ti ke qenë në presion të mafë, dhe ke dashur t'ja përsh informacion të mbash median, pra ti zyrtarisht i munduar të bësh transparencë, dhe ndërkohë i akuzuar se ke bërë të kundërtën. Në këtë rast ka mundësi ta shpjegojmë edhe një herë opinionin publik që diet më qartë, të lutem, ta shpjegojmë edhe një herë opinionin publik. Gjendja e policisë nuk është diet më qartë në lidhje me këtë situatë. Policia në këtë ngjarje nuk ka qenë më pjesë e hetimit që në momentin
e veprimeve paraprake. Dhe nga i moment gjithë veprime i ka drejtuar prokurori. Prokurori në bashkëpunim me shërbimin për çështje mbrëmjeshme dhe ankesat që sot quhet AMP, ku aktualisht drejtori i përgjithshëm për policisë shtetit ka qenë drejtori i SHÇB-s dhe policia nuk ka pasur mundësi të ndikojë apo të tjetërsojë as i provë dhe as i fakt. Dhe policia nuk është munduar as të manipulojë opinionin publik, por ka dhënë një deklaratë të shkurtë në orën 8 të mëngjesit në lidhje me armën që është gjetur në bazë të deklarimeve që ka dhënë punonjës policisë. Dhe kemi thënë që të gjitha veprimet i ndjek SHÇB-a dhe SHÇB-ja ka dalë në informacion mos gaboj në orën 3 të mëngjesit në të gjitha ngjarjet që kanë ndodhur. Pra ne kemi qenë më pjesë e hetimit dhe nuk kemi pasur ka dalë një njoftim pasi opinioni publik kishte shpërthyer në rrjetet sociale për mbrojtjes së të riut. Po absolutisht dinamika që kishte ndodhur nga ora e vërteta të mëngjesit deri në mesdit, të lutem kur zbardhën e vërteta dhe policia është pro kësaj. E policia është në shërbim qytetarë, është për të mbrojtur qytetarët. Ne nuk jemi për të vrarë qytetarët. Ai rast është shumë i dënueshëm, është shumë i rëndë. Punonjës policisë ka marrë dënimin që meriton. E këton është në fakt në më shumë se të rasti jemi tek është një apel dhe një këmban shumë e madhe për policinë për të reflektuar e për të kryer detyrën më mirë brenda procedurave standarde të punës dhe për respektimin e drejtave dhe lirive themelore të njerëzit. Dhe ne nuk themi kurse punojnë si policisë ka vepruar mirë, apo jemi munduar që ne të mbrojmë policinë, të tjetërsojmë situatën, sepse, si që tha dhe kolegu im, nuk mund të fshehim dot në një gjë, e cila është në dritën e diellit, ku hetimet i drejtojnë prokurori, drejtojnë agjensitë të tjera lizbatuse, dhe sikur të donim ne ta bënim, nuk e bënim dot. Ato kanë qenë informacione paraprake, siç kanë ardhur nga punojnës policisë, si ka thënë që po kështu është ngjarja, në çdo ngjarje tjetër ne kur ka ndodhur një vrasje, një plagosje, kemi marrë dëshmitarë dhe kemi pyetur dhe kemi thënë në bazë të informacioneve paraprake të grumbulluara në ngjarje, dyshohet se mund të jenë ngjarja kështu. Ka ndodhur që ka qenë ndryshe, por kjo nuk do të thotë se ne jemi munduar ta gënjejmë opinionin publik. Këtë e them me sinqeritet, nuk më ka detyruar askush që ta bëj atë komunikat, askush nuk ka thënë që bëj kështu. Nuk kemi komunikat atë tip format për informacione paraprake, por nuk na ka ndikuar njëri tjetër sëm situatë. Nga eksperjenca. Këtu doja të ndalesha. Zakonisht, ngjarje të tilla, pra interferenca të tilla në media, me informacione që devijojnë të vërtetën, ka ndodhur gjithmonë në situata ku ka interes të jashtëzakonshëm publik dhe kur fajsohet pushteti. Po, doja të pyesja, pikë parë, ka orientim nga redaksitë e lajmeve, nga botuesit, nga pronarët, nga kushdo që është sipër gazetarit e terrenit për mënyrën se si këto informacione më pas duhet të raportohen në publik, në eksperiencën tënde? Shiko. Apo është një praktikë e zakonshme në median shqiptare për të cilën askush nuk flet? Shiko, media shqiptare është një media shumë e re. Jo e re, por shumë e re. Është një media që ka filluar, do më thëmë, bajmë ndërë dënë në janarin e 91-shit, ka qenë gazeta e parë, që ne pam një disa shkrime ndryshe nga që ishim mësuar. Kishin shkrime që merë në miratimin e vijis partijës. Pasaj arritëm që të kishim gazeta opozitare, po dhe ato merë në miratimin e vijis partijës opozitare. Aty nga viti, fillimi vitit 2000, kur panorama e medias u bë me male, kishë shumë media, edhe censura filloi të bjerë, po të kalojmë në një nivel tjetër të censurës. Sigurisht që mediat dhe mënyra se si janë të ngritura mediat në Shqipëri, kanë interesa me pushtetin, apo me drejtuesit të caktuar, qoftë dhe të njëjtit. Ne kemi patur raste kur një media, edhe pse mund të jetë në mbështetje të qeverisë, edhe brenda qeverisë mbështet një klan të caktuar kundër klanit tjetër. Dhe kjo nuk është një gjë e panjohur. Sigurisht në gjithë të betejnë e madhe, një reporter është një ushtar i thjesht i peranërisë. Pra, është tjetër kush i merë vendimet. Por reporteri ka një gjendë dorë që të vendosi fatin e fytyrës vetë, e emrit vetë, si më përpara në një vishin asë për fytyra, po tashmë raportohet për bëta i stand-up i famshëm dhe reporteri vë fytyrën e vetë. Pra, reporteri ka në dorë të mbroj profesionalizmin e vetë ose fytyrën e vetë, duke mos e dhënë atë gjë. Edhe pse në fakt po se dha ai do dalë dikush tjetër, se ne dimë që kjo gjë do të ndodhë. Kush është problemi i madh që kemi ne sot? Problemi i madh që kemi ne është së pari, reporterët duhet ta kenë parasysh të gjë dhe duhet ta dinë që mbas çdo informacioni zyrtar duhet një edhe pse quhet zyrtar, duhet një konfirmim. Duhet mbështetur gjithmonë me një burim të dytë. Me një informacion tjetër,
Pra, që do ta kryzosh që është i sakt apo jo. Fakti që ai zyrtar më thotë që ai është i vërtet. Po të sjell eksperjenca e një seanarit është shëmbullore se çfarë bën makineria e pushtetit. Pushteti e bëri xhaxhajin me çadër atje që bëri vrasjet. Ndërkohë kishte vrarë vet. Pra, ky është mekanizmi. Dhe e gjithë kjo skem, pra nëse ne duhet kërkojmë sot përgjegjësi edhe tek media, po edhe tek ne dim thashë një herë shteti gënjem. Media ka për detyrë të verifikojë. Duhet ta verifikojë edhe media vendos nëse do të bëhet pjesë e këtij xhirizi ose nëse do të qëndrojë jashtë dhe të fitojë besimin e qytetarëve. Në rastet kur, do të besoj ky është rasti që edhe ti pyete, pra që ne nisëm emisionin, në rastet kur autoritetet zyrtare mundohen ta përdorin media dhe do ta përdorin, kjo ndodh në gjithë botën. Lufta në Irak u bë mbas informacioneve se Iraku prodhonte armë kimike. U bë gjitha e luftë e madhe, 28 shtetet NATO-s shkuan dhe luftuan atje, dhe në fund doli që Iraku s'kishte armë, por media e hëngri. Dhe mediat amerikane ishin të parat që kërkuan ndjes mbrapa dhe filluan të merreshin me histori, të nxinin të vërtetën, sepse ishin gënjur nga autoritetet zyrtare. Kështu që dhe në rastin ton, ne nuk e kemi çështjen kaq të madhe sa që kanë ata. Por ne kemi në dorë të zgjedhim që ne, se mos në ngjarjen që kanë interes, thash, shiko, të ngjarjen Klodian Rashës, për shembull, një nga informacionet që u dhan fillim ishte pse ky doli jashtë orarit të caktuar. Ne kishim një orar karantina. Besoj ti se ke jetuar në 97-ën, po unë që kam jetuar në 97-ën e di orarin e koprifokës, thoshim, nëse kishim dëgjuar nga filmat e Kino Studios. Pra e dinim orarin e ndalim qarkullimit. Dhe kjo ishte një element e para, pse ky njeriu ka dalë jashtë orarit të qarkullimit, dhe e dyta pse nuk ju përgjigj policisë në momentin kur policia kërkoi ndalimin e tij sepse kjo gjë mund kishte shmangur tjetër. Të gjitha këto janë të pranueshme. Problemi është tash thelbi në atë histori kush ishte? Ishte humbja e jetës. Ishte humbja e jetës. Çdo gjë rikuperohej, pse çai ndodhi mbas. Dhe këtë s'duhet ta harrojmë, sepse ajo është një ato ngjarje në Shqipëri që u kthyen në ngjarje simbol. Për herë të parë ne pam një reagim të publikut kombëtar. Dhe nuk më duk kombëtar, po në kryeqytet dhe ne pam që gjithë policia, gjithë organizata policisë, që është një organizatë e madhe, të fajsohej për një gjë që ishte i përgjegjësi personale. Por si u amplifikua? Amplifikua, kjo që ndodhi, ndodhi për shkak të frymës që ka injektuar pushteti në organet e policisë. Dhe kjo në fakt ne pam pasaj që vjetra të ndaluar, kaosin e kryuar në qytet, kaosin e policëve më radh. Ne do të vazhdojmë të diskutojmë, por kësaj here për dezinformimin që bëhet në media, për çështjet që lidhen me policinë, por jo nga policia e shtetit, nga aktorët e tjerë. Ndjekim insertin e dytë dhe kthehemi për ta diskutuar në studio. Në 13 gusht 2022, gjoja jo kushtu. Askush nuk mësoi për fatin e të rres dhe me gjas, në rast se një gol fundme nuk do të ishte hapur, ende për të do të ishte mësuar shumë pak. Ajo u gjet poshtë pallatit në gjendje të rëndë shëndetësore dhe vdiq në fillim të 2023-shit, pasi familja e mori në Kenya për kurim. Media tradicionale fillimisht nuk pati interes në raportimin e ngjarjes, dhe më pas, kur online rasti 22 vjeçares nisi të diskutohej, një mori versionesh edhe sot qarkullojnë për fatin e tërës, u dhunua apo ra aksidentalisht. Edhe në këtë rast, media, policia dhe institucionet të tjera u përfshin në një kakofoni të dhënash që më shumë se informuan kanë qorientuar publikun. Do ta të trajtohej ky rast me të njëjtën neglizhencë. Presioni publik ka rihapur për herë të dytë hetimin për vdekjen e Gjojt, por disa pyetje ende nuk kanë përgjigje. Nga vetvrasja tek rënja aksidentale, sot po hetohet për një vrasje dhe roli i medias është në pikë pyetje. Atëherë ne ndoqëm insertin e dytë që trajtonte rastin e vdekjes së kenianes Joy Ayoko dhe unë doja ta nisja me ty Genti. Pse ka një perceptim publik se dhe në këtë rast policia e shtetit ka fshehur informacione? Shkurtimisht. Për sa i përket shtetasës keniane, policia e shtetit ka dhënë informacion para prak, sepse shtetësa keniane është gjetur poshtë balkonit në me shenja jete, është
është cilësuar fillimisht si ngjarje aksidentale që mund të ketë rënë. Më shumë po flas për pjesën që në muajin nëntor u raportua sikur policia kishte fshehur ngjarjen e gushtit. Jo, absolutisht ne kemi dhënë 114 gusht, janë dokumentat, të gjitha janë informacionet, të gjitha ka qenë një ngjarje aksidentale fillimisht, se kështu dyshoj sikur kishte rënë nga. Ai bëri policia nga muaji gusht deri në muajin nëntor që ngjarja u bë publike, a kishte ndjekur policia të njëjtën ritëm dhe intensitet hetimi? Policia ka kryer hetime në bashkëpunim dhe me prokurorin, por unë këtu dua të them që informacioni për publikun është dhënë nga policia dhe në muajin nëntor ne kemi bërë një sqarim për mediat, pasi media ka bërë një informat, ka nxjerr lajm që policia ka fshehur ngjarën dhe ne kemi dhënë me provë, me fakte që ne lajmin e kemi dhënë, ndërsa për sa i përket cilësisë hetimit pastaj është marrë është ju keni bërë referimin. Lëgon tjetër për të diskutuar qoftë për cilësinë e hetimit që ka bërë policia, qoftë në tërësi të kësaj ngjarje. Por policia nuk e ka fshehur si ngjarje. Atëherë, a pati përpjekje për të devijuar mënyrën e raportimit të rastit të Joja Jokos? Rasti Joja Jokos. Përpjekje po flas fillimisht. Vajzës nga Kenia, për mua është një rast krejtim ndryshëm nga rasti i Klodian Rashës. Nëse në rastin e Klodian Rashës ne kishim një humbjen e jetës së një gjyqtari për shkak të një veprimi arbitrar policor, në rastin konkret kemi një ngjarje këtij tipi. Në fillim kur ka ndodhur ngjarja, ajo ka qenë komunikat në policisë, por ngjarja ka ndodhur. Prandaj thash për nga aktor të tjerë, jo policia. Ku do të dal? Pra ngjarja policia u fajsua. Në fund ajo sërish për mungesë transparencë. Por ngjarja ndodhi në momentin kur në Shqipëri kishte ndodhur ngjarje më e madhe se kjo. Pra kishte ndodhur zhdukja e Ervis Martinit. Dhe gjithë vëmendja me, plus ishte muaj gusht, muaj pushimi, redaksit nuk janë në kapacitetin e plotë të punës, dhe gazetarët, pjesa më e madhe e gazetarëve të terrenit, kanë qenë me pushime. Ata që kanë qenë detyrë, në moment që kanë ndodhur, ma di një pjesë i lanë pushimet në mes, se ndodhi kjo historia me Ervis Martinaj dhe u morë me atë. Dhe kjo kaloi. Kjo ngjarje u rikthye në sken diku nga shtatori, dhe u rikthye në sken me një sfond tjetër. Cili ishte sfondi i ri ngjarjes? Sfondi i ri ngjarjes ishte policia e ka fshehur të vërtetën e kësaj ngjarje, sepse ka dashur të mbuloj drejtuesit e një kompanie që zotron licencë Lojrave të Fatit në Shqipëri. Dhe këtu hyn në skenë diçka tjetër. Pra këtu futet një lloj interesash ekonomike, një luftë mes tyre, unë atko e kam quajtur lufta e kazinove, për mua ajo vazhdon akoma, edhe pse në këtë moment duket se ka një lloj qetësimi, po është një luftë për territor. Shiko, krimi, bizneset, autoritetet, të gjithë luftojnë për të kontrolluar territorin. A harrin ata ta përdorin dhe median? Patjetër që përdorin. Dhe në rastin konkret sërish e përdorin dhe kjo bën një çështje shumë e rëndësishme për disa muaj më radhë. Dhe në fakt nuk i interesonte shumë e vërteta se çka ka ndodhur me ngjarjen, sepse ne edhe sot nuk e dimë të vërtetën çka ka ndodhur. Po Joja Joko. Po pse pushuan mediat mbrapa? Sepse ra interesi i kësaj betejës që po bëj për interesa ekonomike, pra për territor, midis kompanive që menaxhojnë Lojrat e Fatit të Shqipërisë. Ato në fillim ishin shumë të interesuar, madje shkoi deri aty sa thuaj, kishte ndodhur një lajm, ishte publikuar një lajm në një media të huaj, një oqean larg nga Shqipëria, nga një kompani tjetër në Shqipëri, dhe meqense ata publikuan një informacion si mbas tyre të rrem atje, ta gjetën një ngjarje tjetër, ku mund të implikonin atë kompani të menaxhimit të kazinove të kryeqytetit, dhe përqëndruan vëmendjen te kjo ngjarje. Dhe kjo ngjarje mori këtë vëmendje. Sigurisht që është një ngjarje e rëndë. Joja Joko, në momentin kur ngjarja ndodhi dhe më mbrapa, jetonte, ishte ende në jetë. Pra, nuk ishin humbur shpresat që ajo mund të mbijetonte. Sigurisht u bë apel për ndihmë për ta mbështetur, sepse ajo mund të rrëfente saktësisht se çfarë kishte ndodhur asaj. Për fatin ton të keq dhe të vetë vajzës nga Kenia, ajo humbi jetën dhe aty u pre filmi. Por sot ku jemi? Nuk kemi autor për vajzën, por interesi i medias në përgjithësi në lidhje me këtë ngjarje ra pa pritmazi. Pse? Sepse u injektua pa pritmazi. Unë do ta mbikuptoja ngjarjen dhe them brenda të madhës, pra brenda gjithë kësaj lojës së tashon, gjithsesi interesi publik në këtë rast është kemi të bëjmë me një ngjarje me pasoj humbjen e jetës së një vajze dhe ende dhe sot autori nuk ka zbuluar. Ky është interesi publik. Pjesa tjetër pasaj se si aktorët që operojnë në territor shfrytëzojnë të betejë dhe arrijnë që të fusin median nën
duke ngjallur interesin, duke e shuar tutelën e tyre, pra duke përfituar nga interesi publik, injektojnë dhe në këtë situatë, a kemi ne në Shqipëri gazetarë që hulumtojnë në mënyrë të pavarur dhe redaksit, ose dhe të varur nga redaksit, kanë luksin, do ta quaj janë luksin, ose mundësitë për të hulumtuar në mënyrë të pavarur? Shiko, që të bësh hulumtime, këtë gjë duhet ta sqarojmë sepse është menduar se hulumtim është gjithçka që del në programe televizive. Të kemi parasysh termi investigativ duke një gjë e madhe. Për shumë kohë na kanë thënë, në të njëjtën punë kemi bërë edhe përpara. Në Shqip e përkthyer investigim do të thotë lajm i thelluar. Pra një lajm që në një moment të caktuar ti e shkruan për 3-4 orë se s'ke kohë, në një moment tjetër ti ke mundësi një javë, një muaj, 6 muaj për ta shkruar këtë lajm. Dhe nëse ti ke kaq shumë kohë për ta bërë, sigurisht që ti e bën shumë më mirë dhe sigurisht që ti i gjen të gjitha informacionet që të duhen. Dhe ky quhet investigimi dhe lajmi i thelluar. Tani, në rastin konkret, redaksit në Shqipëri, kryesisht janë shumë pak redaksi që kanë mundësi dhe kapacitet financiar të kryejnë lajme të thelluara, sepse nuk u pret koha. Është problem shumë i madh. Së dyti, redaksit që kanë staf të dedikuar për të kryer lajme të thelluara, pra janë emisionet sot më të shikuara në vend dhe kanë marketingun më të fuqishëm, duke sidomos emisionet në televizionet kombëtare, duke filluar nga Fiksi dhe Stopi, to janë dy që janë të profilizuar që merren, edhe pse ato e mbështesin këtë gjë, e mbulojnë me elemente të tjerë të show, për të plotësuar minutazhin, sepse është shumë e vështirë. Në ndjesit të ndërpres, a mund të gjej hapësirë një investigim ose një lajm i thelluar një gazetari në rast se media ku ai punon nuk i jep zë? Sirs. Do t'a lidhë me atë që po vazhdoja. Ti pyete nëse ka gazetar të pavarur që mund të bëj hulumtim vet, kushton shumë. Mund ta bëj, po ai ose do të jetë si themon ne ka pasionin e jetës vet, edhe s'di me çat merr tjetër me. Kjo është praktikë në Shqipëri nuk thuaj se është shumë e dobët. Dhe ai e bën këtë gjë, domethënë sepse thash është dedikuar, por kjo ka një kosto shumë të madhe dhe kostoja që ti të merresh me punë të përkthehet mbrapa në shqetësime të tjera, sepse në fund e gazetarit të shkojnë në shtëpi, do të mbaj familjen, sepse kjo është puna e tij. Dhe jo se nuk ndodh, në Shqipëri kam parë, dhe prandaj janë krijuar këto mekanizmat e mbështetura nga vendet aleate, ambasada e Shtetit Bashkuar të Bashkimit Evropian, gazetarët freelancer, që mbështesin gazetarët e redaksive të shkruajnë shkrime të cilat janë jashtë kontrollit të redaksive. Pra i sponsorizojnë ata, i paguajnë ata, që larg kontrollit dhe censurës mund ta bëjnë këtë gjë. Sigurisht që a funksionon? Pozicioni më i mirë, në klas tani po nisem nga eksperienca ime, më i mirë është kur media në të cilën ti punon është në opozit me pushtetin. Është pozicioni, jo se nuk ka sens, nuk ekziston liria absolute. Liria. Ti jeni të sigurt, nuk ka mundur media ndërkombëtare, media tona e di fare mirë se deri ka një orientim dhe një politikë redaksionale. Patjetër, nuk diskutojmë. Por rasti më i mirë për reporterët për të raportuar realitetin, të vërtetën, abuzimet që ndodhin me pushtetin, është kur media në cilën ata punojnë është në opozit me qeverinë. Aty kanë dhe akses për ta bërë këtë. Kurse në rastet e tjera pastaj hyn interesat, ne kemi një problem në Shqipëri, sepse në qoftë se deri mos gaboj nga vitet 2003-2004 ishin problem pronarët e mediave, të cilët ndërhynin direkt në produkt, pra tek shkrimet e gazetarëve. Nga aty e mbrapa, problemi më i madh për mua janë drejtorët e mediave, të cilët duke qenë dhe gazetar, ata kanë dalë në radhën tonë, duke qenë dhe gazetar, ata janë më të rrezikshëm se pronarët, sepse ai mbron interesin e pronarit, po ai njeh mekanizmin. Ai di se si mund ta ushtrojë censurën. Dhe po ta shikoni sot në Shqipëri çfarë ndodh. Çdo media e re që hapet, drejtori është i vjetër. Pse është drejtori i vjetër dhe nuk besohet kjo gjë reporterëve të ri, që mund ta bëjnë shumë më mirë, mund të jenë më të pandikuar se ata, sepse ai drejtori i vjetër njeh mekanizmin. Jo vetëm njeh, është garant i disa interesave, të cilat gjëja numër 1 e kanë vendosur aty që ai të marrë vesh. Çfarë mbledhin reporterët dhe ai është censori. Pra zyra e censurës në Shqipëri nuk është redaktori, siç duhet të jetë, ose një, për shembull, më mend dikur gazeta më e madhe në atë kohë në Shqipëri, kjo për herë të parë një institucion, bordi quaj i monitorimit, i cili luante dhe rolin e censorit, i cili sigurisht mori pedagog të fakultetit gazetarisë, drejtues fakultetit gazetarisë, dhe ata gjenin shkelje që mund të kishin bërë
gazetarë, shkelje të formës shkrimit në fakt, kështu thuaj, por unë që isha aty e dje fare mirë, kur një material që ne kishim xhirë nuk shkonte me interesat e pronarit, pronari nuk na dilte direkt, ne na thoshte keni bërë gabim. Por merrta profesorin e gazetarisë, se më qëllon që unë dalë sot në panele prapë me atë, dhe ai profesori gazetarisë, masi kishte marrë direktivën nga pronari, dilte thoshte ti ke bërë gabim te ky shkrimi, se ke marrë të burimin, s'ke marrë pra e mënyra e kontrollit të medias dhe sidomos reporterëve, thash reporterët janë problemi më i madh edhe për politikanët. Bilis unë e kam si shprehje, them reporterët me trikoleshi, ata që janë rrugë, ai që është më i varfër, më i keq paguari, sepse ai dëgjon çdo gjë, ai shikon çdo gjë dhe pushteti do të di çfarë ka dëgjuar ai atje. Dhe pushteti nuk mund ta kontrollojë reporterin, ndryshe përveç se me atë drejtorin që është aty. Dhe ai drejtori është garanti dhe ti punon 24 orë ose një javë për një shkrim dhe ai të thotë, "Shiko, nuk ka interes për këtë." Edhe mirë, pafshim këtë gjë, nuk publikohet. Atëherë kjo ka krijuar problemin tjetër këto kohë, për të shpëtuar kësaj censure, një pjesë e mirë e reporterëve u futën në mediat sociale. Dhe tani kemi kaluar në krau tjetër. Gazetaria Facebookut. Pra, nga problemi që kishim me censurën, tani kemi problemin tjetër. Tani është shqyrë gardhi dhe nuk është bërë shteg, po është bërë autostradë. Dhe ti mund të kalosh në krau tjetër. Abuzohet pafundësisht, sepse s'ka asnjë lloj mënyre kontrolli edhe tek gazetaria e rrjeteve sociale dhe filtrat dhe mënyrat se si mund të përmirësohet ajo. Mundoja të pyesi agentin, cila është marrëdhënia juaj me gazetarët në rastet kur ata përballen me një dezinformat dhe vinë tek ju për të marrë një informacion cilësor dhe të saktë? A ndihmon policia për të shmangur dezinformatën nga aktorët të tjerë? Marrëdhënia ime me gazetarët është shumë e mirë. Jam munduar në emër të institucionit policisë të jem sa më i disponueshëm për t'u përgjigjur gjithë kërkesat që ata kanë, për t'i ndihmuar për ta përmbushur ata detyrën e tyre. Ka pasur momente që ata kanë kërkuar informacion zyrtar dhe në lidhje me disa informacione... Kush gjeti gazetarët të besojnë? Jo. Një informatë e cila vjen nga një burim, apo nga institucioni zyrtari policisë? Jo, apo bëjnë një kryzim të dyjave? Gazetarët janë të prirur të besojnë informacion zyrtar që vjen nga policia, janë të prirur të më besojnë mua, jam munduar në punën time që të mos abuzoj asë njëherë, të mos them informacionet të paqenat dhe s'më ka urdhëruar njëri ta them këtë. A kam informacione selektive që shpërndahen në media? Unë për veten time nuk kam bërë asnjëherë një gjë të tillë që t'i jap informacione selektive. Kujdo kujt i kam dhënë informacioni, kam thënë që ky është informacion paraprak dhe mund të jetë tjetër për tjetër, por unë këtë informacion kam marr. Po marr një rast që me mikun tim Sparta Koka më merr gjatë bisedës në telefon me një gazetar të tretë dhe ai ishte me të dhe për ta përshëndetur komunikova me Spartakun, më pyeti për ngjarjen e Nikulaj, për vrasjen në Shëngjin. Realisht pra të pyeti që më bëri Spartaku, unë kisha pyetur kolegët e mi që në Lezhë, në Shkodër dhe më thanë që jo, mos janë të vërteta këto, dhe është rasti që thotë tani që policia nuk desh të jipte informacion që të se po ishte duke punuar në atë drejtim dhe unë ja thash me shumë sinqeritet që shikoj mos u merr me këto se me sa unë di janë të pavërteta. Realisht ato që më tha Spartaku ishin të vërteta. Do të thënë gjithë karrierën time kjo ka qenë vetmja jo se unë e kam gënyer, po i thash të vërtetë se ashtu e dija. Është pozicion. Eton, dhe ja thash, po këtë ja thash me bindje që mos u merr me të sepse isha i bindur edhe vetë që si ishte kështu. Pra, besova që nuk ishte kështu dhe ja thash edhe Spartakut. Po jo se kam dashur të kërkretoshe gjithë media, nuk mund të ndryshoja... Një praktikë që policia ndoshta duhet të përmirsoj në raportin e komunikimit me media për të shmangur edhe këto informacionet që qarkullojnë të pavërteta. Ne kemi diskutuar dhe më herë. Praktika e vetme është që media duhet të jetë dëruar dhe të presë informacionet zyrtarë. Kjo nuk ndodhë dhe kjo pun kështu të tjetë, do këtë informacion para prakë. Media ka detyrën e saj të mos duroj, kjo është, po pra, por të verifikoj. Policia së mundi atë informacion. Në informacion zyrtar që duhet të ja policia, pra duhet të lërë ko, si që theksoj edhe tani, duhet të lërë ko policis që të grumulloj informacionin dhe të japë një informacion të sakën, që ose policia do japë një moment e para shumë informacion kot, atëherë nuk ka kuptim kjo. Pra, në informacion, në moment e parë, policia thot, ka ndodhë kjo ngjarje, kemi këtë situatë, policia po merë masat. Kaq nuk mund të themi, as të bëjmë, të përshkruajmë backgroundin
e autorit apo të viktimës, as të kushtet e të rrethane, por do t'japim vetëm ftohtë sakt atë që ndodh në atë moment, atë që ka ndodhur në atë moment. Dakor, ne do të kalojmë në çështjen e tretë. Ne do të ndjekim një sër të tretë i cili trajton një tjetër problematik. Në shumë raste protestash disa dhjetra fotografi janë shpërndarë nga komisariatet e policisë dhe ne meqense kemi dhe Gentin këtu do ta pyesim nga kanë dalë këto imazhe dhe sa etike është media që publikon imazhet e protestuesve në komisariat. Ndjekim insertin dhe kthehemi për ta diskutuar. Policia dhe media qëndrojnë të dyja në terren për qëllime të ndara, por me një lidhës të përbashkët, politikën. Politika në Shqipëri ndërhyn te policia, ndërhyn dhe tek media, duke vështirësuar mundësinë e zbardhjes dhe garantimin e mbrojtjes së interesit publik. Vitet e fundit, policia dhe media kanë përjetuar protesta politike dhe qytetare. Në protestat e studentëve në dhjetor të 2018, policia ndaloi dhjetra të rinj, ndërsa bëri dhe fotografimin e tyre. Fotot u shpërnda në media pas një shqetësim mbi denigrimin e imazhit të tyre. I njëti skenar u përsërit dhe me protestat e Astirit, apo përshëmbjen e teatrit kombëtar. Në këtë rast, policia dhe media u perceptuan si një aleancë kundër një të keqje të përbashkët, edhe pse secila do duhej të ishte në pozicionin e saj. Gazetarët dhe policët janë vija e parë në çdo ngjarje me interes publik. Kordoni policor ndan reporterin me kamera përballë efektivit dhe të dy në pamje të parë udhëtojnë në të njëjtën varg për të njëjtin mision. A e arrin? Atëherë, Genti, nga kanë dalë këto fotografi? Këtë them me bindje që asnjë fotografi nuk ka dalë zyrtarisht nga policia e shtetit. Po ka një rastësi do ta quaja e cila që gjithmonë ato imazhe publikohen në media të lidhura me pushtetin. Ka unë nuk e them këtë, jo se kam frikë ta thënë, po nuk kam këtë orientim, unë jam zëdhënës i policisë, disponoj gjithë informacionin, disponoj fotove, videot, çdo gjë që më ka orientuar njëri që jepja tanit apo jepja gentit apo jepja fjollë. Asnjëri nuk ka orientuar në këtë drejtim. Ka punojnës policie që kryojnë shoqëri miqësi me gazetarë caktuar dhe u japin këto për cilat ne kemi marrë dhe masa, her pasere, janë ndëshkuar me masa disiplinore deri në përjashtim nga policie shtetit. Mirë është që çdo punojnës policie duhet ta ketë të ngulitur në tru që informacionin që përfiton për shkak të detyrës që ai kryen është informacion sekret dhe nuk mund ta shpëndaj me askënd jashtë policisë shtetit. Tani, a është etike media që publikon imazhet protestuesve pas murit në komisariate? Shikom, unë Gentin e njoh kur ka qenë në punoj si drejtoris policisë Gjirokast. Dhe më shumë e kam takuar kur ishin Gjirokast se kur ardhi Tiranë. Pra unë nuk i referohem informacione zyrtare, sepse eksperienca më ka çuar në një përfundim që ato kanë një interes të caktuar dhe më kuptoi dhe punën, thjesht. Shikoj, një vend demokratik me një vend në gjysmë demokraci ose në një vend me demokraci hibride dallon te mënyra se si pushteti apo shteti sillet ndaj medias. Dhe sa transparent është ai me median, sepse duke qenë me median, transparent është transparent me publiku. Pse e thash të gjë? Sepse që nga këtu kuptohet që ne nuk kemi një vend demokratik. Ne duke mos qenë një vend demokratik, pra një vend me demokraci hibride, ne kemi këto problematika që kemi. Dhe vim tek gjëja që do të theksoj nga ti bëra një pyetje shumë interesante. A ka selektim të medjave nga pushteti? Ka. Edhe nga opozita. Unë e kam provuar vetë në Kurriz dhe di se ç'është kjo gjë. Duke sikur ka një betejë kampesh. Pushteti është interesuar jo vetëm të mbështesin media që i ka me vete, po kërkon t'i fuqizoj ato në mënyrë që ato të kenë aksesin informacionit tek publiku. Dhe pushteti përpiqet të faktorizoj gazetar, reporter, moderator që janë interesin e tij. Sepse do në përmjet atyre të kontrolloj informacionin që shkon të publiku. Dhe, ma di, unë i kam patur në studio, në redaksi, unë e di që kur ti përplaset më pushtetin, pushteti mundohet të kryoj, do të sulmoj personalisht,
do të sulmoj familjen tënde, do të pengoj tek puna jote, madje do të sulmoj me kolegët e tu, dhe do të krijoj rivalitet dhe kushtet pa barabarta pune me kolegët e tu. Dhe kjo gjë ndodh në gjithë botën, kështë ndodh vetëm tek ne. Por si bëhet tek ne? Ti e fe pak më parë, dalin këto foto, ne i dim ku dalin ato foto. Pra, unë e kuptoj fare qartë kur shoh një material ekskluziv. Por publiku si ta kuptoj? Jo, një minutë, çfarë do të them? Kur ky informacion është ekskluziv prej aftësisë që ka i gazetari, prej burimeve që ka i reporteri që e ka marrë, dhe kur ky është një lajm ose një informacion ekskluziv i cili është selektuar nga pushteti. Dhe ne e dim kush, madje e di çfarë ndodh kur gazetarët gjejnë në sajt aftësisë tyre të punës tyre informacione me shumë vlerë ekskluzive, sulmohe nga këto lloj mediash, qëllimisht, sikur ky informacion, jo vetëm që se ka marrë vetë, po ja u ka dhënë dikush tjetër, se s'ka mundësi që dhe ata vetë bëjnë presion tek autoritetet zyrtare që nga rrodhi ky informacion. Si ka mundësi që ka ky se kemi ne kur ne jemi me ju, ne u mbështesim ju, ne bëjmë çdo gjë që doni ju. Ne bëjmë, domethënë, edhe kur një gjë është e zezë, ata dalin dhe thonë është e bardhë. Pra, kjo gjë harroj që jo vetëm që ndodh, po ndodh thashë edhe në vende shumë herë më të zhvilluara se ne. Pra, kjo pabarazia mos harro, domthonë është e pamundur të mos ndodhi tek ne. Ne provojmë për ditë, dhe shohim për ditë dhe i dim unë kur dua të shoh një informacion që del nga autoritetet zyrtare, kam kanalet e caktuar, e ndes televizorin atje, ose hyte portalet, dhe gjë e parë, për të unë një më larkë, se di kam bërë debat me një kolegun tim, i cili publikon shkrime shumë të mira, po i publikon të në një portal, që sishte, dhe unë se dija që e kishte infa, dhe së dyti i publikon të pa emër, dhe i kërkova që shiko, që ky shkrimi të jeti besushëm, vëri emër në drejqit ahaj. Është norma numër një, vënja emërin në një shkrim, marrja autorësisë së një lajmi shumë e rëndësishme. Sot në botën e zhvilluar perëndimore, aftësia e gazetarëve, personalizimi i gazetarëve dallohet tek fakti që ata marrin përsipër autorsinë e një shkrimi. Shiko, mediat më dha, CNN, BBC, Al Jazeera, Russia Today po doni, reporteri del me imazh aty dhe i jep besueshmëri, mbi 50% besueshmërisë të lajmit, e jep imazhi i reporterit që po del dhe po raporton me mikrofon. Prandaj u krijua stand-upi, ndërse s'kishte nevojë. Më përpara fusi një kronikti, si kronika të fushatës elektorale. Dhe ti shikon çfarë do pushteti të japi ose çfarë do opozita të japi. Ndërkohë detyra jonë është krejt tjetër gjë. A është e lehtë? Në Shqipëri është dhe më vështirë se ç'mund të jetë në një vend normal. Por do të them këtë gjë, që një pjesë e mirë e këtyre elementëve që na penalizojnë ne në punën tonë, pra flas për pjesën tonë, bëj pjesën çfarë bën autoritetet, varet ekskluzivisht nga së pari nga karakteri i reporterit, nga mënyra se si ai reporter e ka formuar personalitetin e vet, nga pasioni që ai ka për punën. Pra kjo është një lloj, nëse ti takon në rrugë reporter që të vinë me Range Rover, më fal, po ai nuk është më reporter. Rregull? Pra nëse ti takon një drejtor televizioni që të vjen me makinë 150.000 euro, më fal, po unë kam qenë me atë dikur me Golf sintetik e quanim. Me Golf sintetik. Dhe kur ti papritmat shikon që ai është me një vil që bën 3 milion euro në një vend dhe ka i vil tjetër në plazh në 1 milion e gjysë euro, atëherë më fal, këtu ndryshon krejt historia. Kemi të bëjmë, po heq pjesën unë që ne kemi të bëjmë me gazetarë, unë përplasëm çdo ditë që dhe jam në emisionin që jam pronar me qendra tregtare. Pra nuk ndodh kjo. Nuk në botë kjo ndodh vetëm në vendet me këto gjysmë demokracit ose më tepër me gjysmë diktatura. Kështu që ne duhet t'i ndajmë gjërat dhe do t'ja bëjmë të qartë publikut që publiku besoj e dallon. Kur shef një gazetar atje ose një reporter që del në televizion, po ka vetëm një katër xhaketa, duhet ta di që ky që është aty është më afër të, nuk po them që ai ka monopolin e vërtetës. Është më afër të vërtetës se ai analisti që del me atë kostumin me prej Kashmiri, edhe nuk e di sa mijë euro i bën, edhe i që ka orën këtu na 30.000 euro, atëherë këtu ndryshon puna. Edhe një polic, nëse shikon një polic në rrugë me makinë private Range Rover ose me orë të shtrenjtë 30, 40 apo 100.000 euro, atëherë ai nuk është një polic i thjeshtë. Ai më tepër anon nga ata që duhet të luftojë, sesa nga ata që duhet të mbrojë. Atëherë duke ju falendëruar të dy që ishit sot me mua, unë dua t'ju përshëndes dhe bashkë do të takohemi javën e ardhshme.